Ajo 13 vite nuk ka pas fëmijë. Prej me duhet njeri me lypën, se ilaçi është dikun. Tash jemi me 29 raste. Po ka diçka fantastike. Ata të gratë sa zonat i bedin që e, herën e ka... Po, kemi pas, domethonë raste, 8 rastet janë konë, të na shkoj 25, 27, tash jemi me 29 raste, që e kanë marrë çajin te unë. Domethonë edhe konë një, një seri e këtyne çajin, megjithëse tash a do të del edhe ky çaj kur ta mbledhi si vjet, i njëjti, sepse për shembull edhe klima ka ndikim. Shpesh herë klima për shembull domethonë reshjet atmosferike i binë një farë pluhuri të Saharës, e japin edhe meteorolog që u të orë ka na. Na për shembull zonë, na zgjon për shembull shka është, ai hajtë se kur bje shivi, ndikon, shumë bimë jau hup atë farë efektin, megjithëse edhe disa tjera që nuk i njohmi. E kështu që kam frikë se dia do të del, sikur kjo që konë shumë Aty frytdhënës. Domethonë, njerëz që e kanë marrë me me vend, po ka diçka fantastike. Dhe shka tash te terapia, kom thonë gjithëherë, terapia nuk e ndroj, 5 qese, domethonë, një e hap i shpijës, se 5 qese duhet një terapi një mujorëshe. Domethonë, kur do ja nis e pin, 3 herë në ditë, efektet do na kallzon vet. Në një rast që e ke pas këtu ma të rrallë, që s'ka mujt disa vite me mbet ndoshta një grup ta Po, po, ata, ata, çka tash, ajo që ma ka, për me, ma ka, mujt me ta kallzu të në telefon, a vjen, edhe mërsh me përdor ata si ai tjetri. Ajo 13 vite nuk ka pas fëmijë. Edhe për me të nuk u erdh këtu me burrin e vet, tha, Bac, tha, mo, nashta mos të nënçmojmë, më thonë që i kemi qu durët e nuk ju besoj mo tjerë. Tha, është veç fol lirisht. Po tha se mjekësia, domethonë, moderne në Zvicër, kurgjo s'un ka bo, të na kemi ardhur në Kosovë, kurgjo apet, të na kemi shku në Cistinë të Shkupit, edhe atje s'na ka nimu. E këtu na drejtoj një, një hallë ty në një grue që ka thonë qu se ilaçi o dikon, apo den, që s'ja vqes poshtë këto fjalë, apo den, prej me duhet njeri me lypën, se ilaçi është dikun. Edhe të në kohën të unë, të në ju kallzova sa kushton një terapi, një terapi 50 euro, do të 45 franga, 45 euro. Qashtu e kum lonë krejtve. E ka përdor, kur ka me sa zona, ajo ma ka dokumentu me, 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 me SMS, gjë që ja di për faleminderit se shumë kanë përfitu tjerët. Megjithëse ajo të në nëpër mediume tjera ka kallzu që i ka marrë të unë edhe kështu me radhë. Pastaj pas një kohë ka ardhur burri i saj, edhe masi ajo ka pas sukses mas 13 vite me një atë zonë, ka marrë për një t'afërm, s'ka shku shumë kohë apet më ka ardhë SMS-i edhe ajo. Kështu paralel dy i kum pasën edhe anej ka Presheva që njëni mas tjetrit edhe këta. Tane kum pasën ndryshme. Po shumë i knaqt jam me këta, me të vërtetë. Mo, mos ka ma, ma, ma mirë.